Janë minatorët dhe ish minatorët që kanë bërë një marshim nga sheshi Skënderbej drejt kryeministrisë në lidhje të drejtë për drejtë. Kam kolegen Angela Celi Bashi për të na treguar pak më shumë rreth kërkesave të tyre përpara kryeministrisë në këto momente. Angela, të përshëndes. Cilat janë kërkesat e tyre pas kësaj rruge që ata kanë përshkuar për të arritur deri te kryeministria dhe patjetër cilat janë edhe pankarta që ata kanë sjellë me vete, nëse kanë disa prej tyre, pra që transmetojnë kështu edhe kërkesat të shumta që mund të kenë. Të përshëndes, minatorët sa për kanë bërë para kryeministrisë, kërkesa të kryesore, është statusi i minatorit, pikërisht me këtë status edhe për këtë status dhe me thirrje për miraton e statusin e minatorit, kanë bërë marshimin nga sheshi Skënderbej në drejtim të kryeministrisë. Gjithashtu kërkesa të tjera kanë qënë edhe ajo për kushte më të mira dhe sigurim jetës në agentet e tyre të punës dhe gjithashtu edhe për paga dhe për pensione më të mira për ta. Aktualisht që ne po flasim, janë edhe duke folur edhe duke artikuluar kështu kërkesat e tyre minatorëve, të cilët janë përpara kryeministrisë siç e theksova, e pritet që në orët në vijim të bashkohen edhe sindikatat e tjera të fushave të ndryshme në Shqipëri në lidhje me datën 1 maj edhe me protestën për 1 maj, por fokusohemi pikërisht tek protesta e minatorëve dhe tek kërkesat e tyre kryesore që është e statusit të minatorit. Ndjekim në këto momente edhe një rëfim të njërit të minatorit të cilët të regojnë pikërisht se qëfar në qëfar është të shë hasë gjatë kohës që ata punojnë apo edhe më pas kur ata kanë dalë në pension dhe me qëfar është të shë ekonomikë për balë. Ju lutem shumë të marri masa qeveria, një deputet atje merë 3 milion e gjysmë e bëm patuta, se se diskuton punën tonë në parlament. Neve do bëjmë protesta, nuk të ndana, dhe sa të jemi, se na ka nikur shokë tonë, kam vdekur shumë minatorë. Shumë falem të rejtë për me jetjen. 3.000 minatorë. Të nderuar minatorë, të nderuar punojës të medjes, juve të medjes ju falenderojmë që ju jeni nga dëshmëri këtu sa herë që ne vim. Miq minator, ish minator dhe minator aktiv që janë akoma vazhdojnë punën. Shtresa jonë është e diskriminuar. 25 vjetë ka që ne kërkojmë statusin dit pas dite, muj pas muj dhe vit pas viti. Asë një qeveri nuk i bje me në kjo shtres. Pra ndëj, ju bëjmë thirje në ratë parë kryeministë shqiptarë, Zotit Edi Rama, ministrit linjës, dhe gjithë ministrave për të cilët janë në këtë linjë. Të shikojnë këtë shtres të diskriminuar, të kthejnë sytë të këto dhe të ulen me ne. Ka kohë që i ka shkuar kërkesa Zotit kryeministër. Letë në pranoj grupin e punës dhe të ullet me te. Ne kërkëm status. Duam status. Duam status. Duam status. Duam status. Duam status. Të nderuar pjesë marës, që unë herë pas herë ju falenderoj. Ne nuk do të reshtim sa të kemi jetën tonë duke kërkuar. Por dhe jetë një turpi mos për qeverinë shqiptare, sepse po e marrin vesh gjithë kancelleritë evropiane dhe amerikane. Si të shkën të shtetë, si të shkën në Europë, duke diskriminuar këtë ish minatorë të shtresë ka të vujtur. Kjo është diskriminimi, a kështu shkohet në Europë. Ju lutmi ne do të sensibilizojmë gjithë kancelleritë. Pra ne, edhe njëherë thirrje kryeministrit, ta mori seriozisht këtë se ne nuk dërreshtim me protestat tona. Faleminderit, mirë njohja. Zoti kryeministër, ju keni deklaruar që kush ka të drejtë të rri poshtë zyrtime. E kush ka më shumë të drejtë se minatorët? Një nga shtresat më të vuajtur të shoqërisë, edhe në shkallë botërore. Diktaturat nuk i do njëri.
në kohë të diktaturës, në kohë të diktaturës, minatorët jetonin më mirë se popullata. Tani janë kthyer në lëmosh. Zoti kryeministër, ligjet që ke për minatorët janë shumë të neveritshme. Janë shumë kriminale. Të marr të punoj minator 13 vjet, 20 vjet, nën tokë, edhe 30 vjet, dhe të marr 250.000 lekë, kjo është e pafalshme. Prandaj, ju bëj thirrje, ju keni premtuar statusin e minatorit. Statusi është në shqyrtar, flenë shqyrtarin e ke kuvendi i Shqipërisë. Tani, do t'ju lutem që në nderin tuaj që ta minatori statusin e minatorit. Tani, nuk dëgjo, do të ngjelet pishmon në jetë në qoftë se ti nuk e vendos. Ti je pajtori kryesor për statusin e minatorit. Kemi takuar shumë ministra, ish kryeministra, dhe thonë e ka ndorë Rama. Ti tani je zeusi për minatorët, në qoftë se ndëgjon këtë, të lutem shumë, veni gishtin kokës, sepse lekt janë aty, e kanë llogaritur specialistët më të mirë, dhe tani ka rënë, do me thonë, qoftë se ka qënë shumë e madhe, tani ka rënë sepse nga kjo botë largohen 500 minatorë, duke ju falenderuar të gjithë medjave dhe minatorët që marrin pjesë këtu. Do t'ju lutem shumë, zotë kryeministër, edhe njerë, miratoj statusin e minatorit. Keni miratuar loj statusës. Të gjithë proceset jenë më të përshira, por statusin minatorit është mëjtë mëzdoshëm. Në qoftë se ti vendos që ta qështë referendum dhe populli nuk e miraton, atëherë nuk e kërkojmë. Sot e 1.000 vjetë. Kemi të gjuar kështu kërkesat e minatorve dhe ish minatorve që janë të përqëndruara tek statusi i minatorit, tek paga më të larta, tek pensione më të larta, duke pasur parasysh se me pensionet që marrin ata që kanë qenë minator, nuk mund të blejnë as ilaçet, sidomos edhe për sëmundje profesionale që në këtë kategori janë të zakonshme.